Bonsoir à tous et merci d'être présents à l'inauguration de l'Espace Campus France. Je voulais vraiment remercier tout le monde, le doyen, les professeurs, tous ceux qui sont intéressés par le développement et le renforcement des relations interuniversitaires entre la France et le Kosovo. Je crois que l'inauguration de cet espace Campus France est un bel événement à ce titre. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit për inaugurimin e Campus France. Gjithashtu falenderoj edhe profesorët e Francës që kanë ardhur. Besoj që ky është një ngjarje shumë e mirë për marrëdhëniet ndëruniversitare mes Francës dhe Kosovës. Pour vous donner une idée de l'importance de la France en matière de coopération interuniversitaire, la France est selon les années le 3e ou le 4e pays d'accueil d'étudiants étrangers dans le monde. Për t'ju dhënë një ide rreth Campus France, se nuk e hapa. Po, hajde. Excusez-moi. Për t'ju dhënë një ide për fakultetet dhe universitetet franceze, domethënë varësisht prej vitit, Franca është vendi i tretë apo i katërti që mirëpret më shumë të studentë të huaj në fakultetet e saj. C'est pour cela que nous avons créé la structure Campus France qui aujourd'hui est présent dans 126 pays dans le monde. Kemi krijuar strukturën Campus France, e cila gjendet në 126 vende në botë. Et nous sommes heureux qu'aujourd'hui, le Kosovo rejoigne la grande famille Campus France. Alors, pourquoi Campus France et à quoi sert Campus France? Les espaces Campus France ont pour mission principale de promouvoir l'enseignement supérieur français auprès des étudiants. Hapësirat Campus France e kanë detyrën ose punën e parë është promovimin e studimeve në Francë tek studentat vendor. Avec trois éléments que Campus France est capable d'apporter aux étudiants du Kosovo qui sont intéressés par des études en France. Campus France i ka 3 elemente të cilët mund t'i sjellë studentëve kosovar, të cilët janë të interesuar të studiojnë në Francë. Premièrement, de les renseigner sur les formations qui existent en France. Vous voulez faire une formation en agronomie, on va vous dire où sont les meilleures filières en France. Profesionalizëm për agronomi në Francë, vini këtu dhe na ju japim informata më të shumta në lidhje me vendet më të mira ku mundeni të përgatiteni. Deuxièmement, quand le renseignement est fait, que l'étudiant est éclairé sur les filières qui peuvent lui convenir en France, Campus France est là pour l'aider à établir son projet d'études. Pasi ti ketë marrë studenti informata sa më të shumtë në lidhje me vendin ku mundet të shkon të studion, mandej Campus France do t'i plotëson, do t'i ndihmon të bëjë në rrjetin e tij se si mund të organizon professionnalizimin, profilizimin e tij. Et troisièmement, comme dans tout départ, il y a un volet administratif qu'il faut satisfaire. Si pikë tretë, si për çdo punë, faktikisht para se me filloni punë duhet ta bëni këtë pjesën administrative. Campus France est là pour aider les étudiants à s'acquitter des démarches administratives nécessaires. Në Campus France do të gjeni ndihmën e nevojshme që të mund t'i përfiloni dokumentacionin e nevojshëm administrative. Ensuite, pourquoi venir étudier en France? Mis à part que c'est un pays fantastique, c'est très beau, il y a des très jolies villes. Mais c'est la motivation universitaire des étudiants et vraiment ce pouvoir motiver l'envie. Alors pourquoi venir étudier en France? Çështja tjetër është pse të vini në Francë, përveç se Franca është një vend fantastik, ku ka qytetet janë shumë të bukur, por tash pse, për çfarë arsye, çfarë është vizioni i studentëve të cilët janë të interesuar të vinë të studiojnë në Francë?
D'abord pour l'excellence du système éducatif. Për ekselencën e sistemit arsimor, Les diplômes sont reconnus partout au niveau international. diplomat njihen gjithandej në nivelin ndërkombëtar. Il y a un réseau exceptionnel de centaines d'établissements d'enseignement supérieur. Ekziston një rrjet shumë i madh i qindra institucione të arsimit të lartë, Et des centres de recherche de renommée internationale. edhe qendra organizme për kërkime që janë të njohur gjithandej nëpër botë. Je rappellerai que à peu près tous les 2 ans, la France a un prix Nobel scientifique. Ju përkujtoj se thuajse çdo 2 vit Franca e fiton çmimin Nobel për shkencë. Il y a 2 ans, c'était le prix Nobel de médecine à Strasbourg. Para 2 viteve ka qenë çmimi Nobel i mjekësisë në Strasbourg. Et plus récemment, un prix Nobel de chimie. Edhe tani faktikisht për kimi. Donc la France ne vit pas dans son passé scientifique, elle vit dans son présent scientifique. Kaluarën e saj shkencore, por në të tanishme, në kohën e tashme të shkencës. Pour vous donner une idée, la France dépense chaque année près de 20% de son budget national à l'éducation. Që ta keni një ide, faktikisht në Francë do çdo vjet 20% të buxhetit shkon për arsime. Ce qui représente environ 10 000 € par étudiant et par an. Çka do të thotë parafërsisht 10.000 euro për student për çdo vjet. L'enseignement supérieur français, de plus, ne fait pas de distinction entre les élèves étrangers et les élèves français. Arsimi i lartë francez nuk bën dallim mes studentëve të huaj dhe studentëve francez. Il n'y a pas des études à la carte où il y a en gros des études de deuxième zone qu'on fait pour les étudiants étrangers. Non. Vous êtes en France, vous étudiez, vous êtes un étudiant comme les autres et vous recevez la même qualité de l'enseignement, mais vous devez également fournir le même niveau et la même qualité du travail étudiantin. Që është e rëndësishëm që studentat nuk bëhet ndallim mes studentëve francezë dhe studentëve të huaj. Domethënë pavarësisht nëse nuk ka ndonjë universitet anash ku janë studime pak ndryshe për studentat e huaj, jo të gjithë kanë drejt në landët në studimet e njëjta, po gjithsesi kërkojnë edhe nivelin e njëjtë për studentëve tanë. Et derrière ça, il y a toute une série de projets de réalisation auxquels le système éducatif français est associé. Je rappelle que la France a été le premier pays à développer les trains à grande vitesse. Dhe përveç studimeve, ta keni parasysh që edhe në Francë ka shumë projekte shumë të mëdha në të cilën janë të implementuar dhe puna e fakulteteve, të universiteteve. Ju përkujtoj që Franca është vendi i parë që i ka zbatuar, i ka përdorur trenat me shpejtësi të mëdha. La carte à puce que vous avez sur ce que vous mettez dans le distributeur à la banque a été inventée en France. Edhe sim kartelët, faktikisht kartelët e bankut që i përdorin janë shpike gjithashtu franceze. La fusée Ariane qui envoie des satellites dans le ciel. Raketa Ariane e cila dërgon satelite në qiell. Et les Airbus que vous utilisez quand vous voyagez. Si dhe aeroplanet Airbus, të cilët i shfrytëzoni kur udhtoni. Tout ça, c'est le reflet de l'excellence technologique française qui est la conséquence de l'excellence universitaire. Të gjithë këto janë pasojë e ekselencës franceze, të cilët janë pasojë të ekselencës universitare franceze. C'est également l'ouverture sur le commerce, l'industrie, les groupes internationaux. Në kemi gjithashtu një qasje në tregti, në industrinë të grupeve të mëdha ndërkombëtar. Je rappelle que la France est la 4e économie mondiale. Ju përkujtoj që Franca është ekonomia e 4 ndërkombëtare, botërore. Et qu'un certain nombre des grands groupes mondiaux parmi les premiers dans les listes sont français. Je pense à L'Oréal, à Danone. Ndër grupet më të mëdha botëror faktikisht janë francez, për shembull L'Oréal apo Danone. Peugeot, Renault, Michelin, etc. Michelin dhe të tjerë. Total dans le domaine pétrolier. Edhe për naftën, për fushën e naftës, e kemi edhe Total. Mais étudier, c'est bien, mais l'étudiant n'est pas un être abstrait. Të studiosh është mirë, po ta kemi parasysh se studentat nuk janë çënjet abstrakte. C'est quelqu'un qui a envie de découvrir la vie. Është gjithsesi dikush që dëshiron ta zbulon jetën. De prendre plaisir aux études. Që të ketë kënaqësi kur studion. Et la France est aussi une qualité de vie.
Franța gjithashtu ju sjell një kvalitet të jetesës. D'abord, une qualité de vie quotidienne. Partout, il y a des transports publics, il y a un système de santé. Les étudiants qui viennent en France ont droit à la sécurité sociale étudiante. Mandej është edhe cilësia e jetës së përditshme, duke marrë parasysh se është transporti për studentat të cilët vinë të studiojnë në Francë kanë gjithashtu garantuar edhe shërbimet shëndetësore. Le patrimoine culturel, la gastronomie, Ne kemi gastronominë, kemi edhe pasurinë kulturore, les boîtes de nuit. kafiqet, diskotekat. Bref, un étudiant généralement qui fait le choix de venir en France ne le regrette pas. Që sigurisht një student I cili e bën zgjedhje që të vijë të studion në Francë nuk do t'i vjen En pishtim. termes de qualité de vie. Për sa I përket cilësisë së jetës. Mais je rappellerai ce que j'ai dit tout à l'heure, ça ne signifie pas que l'exigence intellectuelle et universitaire ne soit pas totale. Po e përsëris, do me thonë edhe njerë, siç e thash edhe më herët, që kjo do të thotë që gjithsesi edhe kërkesat edhe kompetencat intelektuale janë të domosdoshme. Donc voilà, vous venir en France et je dirais vous donner une ouverture universitaire. Do thonë që të vini në Francë, keni një çështje universitare, një hapje në botën universitare, Une ouverture linguistique parce que vous accédez à un monde de 300 millions de locuteurs. një çështje në botën gjuhësore, pasi që keni çështje në një botë me 350.000 persona, të cilët do t'i kuptoni mandej. Le français est la seule langue avec l'anglais à être parlée sur les 5 continents. Në Francë dhe anglisht janë të vetëm gjuhët të cilët fliten në 5 kontinente. Donc, je souhaite à tous les jeunes kosovars bienvenus, qui le pourront, qui le voudront et qui feront les efforts nécessaires, bienvenue en France. Të gjithë studentëve të cilët dëshirojnë, që kërkojnë edhe të cilët do t'i kryjnë që I kanë kërkesat, kompetencat e nevojshme, ju dëshirojnë një mirëseardhje në Francë. La France est un pays ouvert, Franca është një shtet, një vend I hapur, un pays accueillant. mikpritës. Et ces dernières années, le nombre d'étudiants étrangers en France a augmenté de 12%. Vitet e fundit për 12% është rrit numri I studentëve të huaj të cilët vinë të studiojnë në Francë. Ce qui montre que la France est attractive. Çka tregon që Franca faktikisht po I tërhiq studentat çdo herë më tepër. Et j'espère qu'elle sera attractive pour les jeunes du Kosovo. Edhe dëshiroj, shpresoj që do t'i tërhiq edhe studentat kosovar. Parce que les besoins sont là. Nevoja është këtu. Parce que le Kosovo est attendu avec beaucoup de sympathie en France. Se Franca pritet me shumë simpati në Francë. Parce que j'ai rencontré beaucoup de jeunes kosovars, y compris d'ailleurs la présidente de l'Alliance française où nous sommes, qui ont fait leurs études en France et qui ensuite ont brillamment réussi dans la vie. Pasi që kam takuar shumë studentë, siç është edhe presidenti I Aleancës franceze ku gjendemi sot, do të thonë janë studentë të cilët e kanë kryer studimet e tyre në Francë, mandej janë kthy në vendin e tyre, ku tani do të thonë e bojnë një jetë shumë të suksesshëm profesionale. Et pour ceux qui seraient hésitants à se tourner vers les études en France parce que ils ne se sentent pas très bien en français. Për të gjithë ata që ende hezitojnë që të vinë në Francë për të studiuar pasi që nuk ndihen komod në gjuhën franceze, ou même ne parlent pas du tout le français. Ose ndoshta edhe nuk e flasin as pak gjuhën. L'Alliance française est là, au cœur de Pristina. E keni Aleancën franceze në qendër të Prishtinës. Et l'Alliance ne fera pas que proposer un espace Campus France qui est là pour aider les étudiants dans leur démarche. L'Alliance franceze lindet ka një kampus I cili do t'i ndihmon studentëve që t'i bojnë procedurat e tyre. L'Alliance française est là aussi pour proposer des solutions. Aleanca franceze është gjithashtu ajo që do t'ju ndihmon, që t'ju gjejnë zgjidhje. À ceux qui veulent se mettre à niveau. Për të gjithë ata që dëshirojnë që ta kenë në nivelin e nevojshëm. Parce qu'ils ont envie d'aller en France étudier. Pasi që dëshirojnë të shkojnë në Francë për të studiuar. Je ne sais pas si Marie Curie connaissait le français avant d'aller en France. Nuk e di se sa njohuri ka pas gjuhës Marie Curie para se të shkojnë të studion në Francë. Mais elle montre que les étudiants Po jo tregon në provë historike dhe në veçantë studentëve kanë shumë sukses në Francë. Et maintenant, il y a une longue
tradition d'accueil en France et j'espère qu'on aura beaucoup d'étudiants. Je rappelle aussi les accords Erasmus qui ont été signés avec un nombre d'universités françaises. Epoca Marie Curie ma herë në histori, po desha vetëm të tregoj se është një traditë shumë e gjatë që vazhdon në mikpritje të studentëve të huaj. Ju përkujtoj gjithashtu që janë marrëveshje me disa universitete, marrëveshje Erasmus me fakultetet tonë. Erasmus, ça vous donne un an d'études en France. Erasmus ju jep mundësi të studioni një vjet në Francë. Dans un programme financé par l'Union européenne. Programi financohet nga Bashkimi Evropian. Tous les frais des étudiants sont totalement pris en compte. Të gjitha shpenzimet merren nga paguhen nga fondi i Komisionit Evropian, i Bashkimit Evropian. Évidemment, il n'y a pas de problème de visa pour les jeunes qui ressortiront du programme Erasmus. Dhe sigurisht që studentët të cilët do të shkojnë me programin Erasmus nuk do të kenë problem për viza. Donc cette chance vous tend les bras. Donc kjo është një fat që e keni, po ja u zbat duart. Il ne faut pas être timide, c'est le message que je donnerai aux jeunes étudiants kosovars. Mos druani, domethënë është mesazhi të cilën dëshiroj ta dërgoj tek studentat, mos ju vjen keq. Mon expérience dit que quand quelqu'un vous tend les bras, c'est pas une occasion à négliger. Përvoja ime thotë që kur dikush ja u zgat duart, mos hezitoni, sigurisht një rast I mirë. Et je vous souhaite à tous vraiment d'abord une bonne soirée. Merci de votre attention. J'espère avoir donné des arguments à tous ceux qui ont envie d'études. Mais pour vous revenir toujours à ce premier message, c'est une chance extraordinaire. Mais les études de haut niveau demandent toujours un investissement personnel. Et c'est ce que je vous souhaite. Merci beaucoup. Bonsoir à tous. Je suis heureuse de vous avoir ce soir à l'Alliance française. Je me présente, je m'appelle Zana Latifi. Je suis professeure de français à l'Alliance française et aussi responsable Campus France. Atëherë Zana Latifi, jam profesoreshe gjuhës frange në Aleancën Franceze, po ashtu edhe përgjegjëse për Campus France. Siç tha edhe vet ambasadori në pika më të gjata, kështu që une do t'ja u shpjegoj shkurtimisht që sonte bëhet hapja, inaugurimi I Campus France në Aleancën Franceze, ku të gjithë studentët e interesuar do të mund të vinë të informohen në Aleancën Franceze sa I përket studimeve në Francë, cilat janë përparësitë, cilat janë kushtet, si shkon procedura, dhe kohë pas kohë do të kemi edhe punëtori, do të organizojmë edhe punëtori sa I përket informatave të shumta që do të mund t'i njoftojmë studentët që janë të interesuar. Pse është e rëndësishme studimet në Francë? Është shkaku që kualiteti I jetës normalisht, po, universitetet e njohura shtetërore, bursat që jep ambasada e Francës, po ashtu bursat masterit dhe të doktoraturës, dhe po ashtu të njoftojmë më mirë me kulturën dhe jetën në Francë. Studentët do të kenë shumë përparësi, sa I përket do të mund të informohen po ashtu rreth edhe vendbanimeve, kushteve të jetesës, dhe çka tjetër ofron Franca për studentët. Un petit résumé, d'accord. Alors, je suis heureuse que, à partir de ce soir, on aura le Campus France aussi à l'Alliance française, qui nous
qui aidera nos étudiants kosovars s'informer pour les études en France. Je serai là pour les aider aussi, pour leur donner des informations, comment s'inscrire, comment ils vont venir s'informer aussi pour le logement, pour le visa étudiante. Aussi, on doit dire que l'ambassade de France donne des bourses pour le master et le doctorat. Et de temps en temps, on va organiser des ateliers aussi pour qu'on puisse partager. Par exemple, demain, on aura un atelier, oui, pour les fiches d'inscription et les CV à la Bibliothèque nationale. Ça, c'est le premier atelier. Alors que là, je serai disponible pour aider tous les étudiants kosovars pour les études en France. Merci. Merci à tous d'être venus. Je voulais juste vous rappeler que donc demain il y a le salon étudiant à la Bibliothèque nationale. Deja që përkujtoj që nesër është do të organizohet një Salon étudiant. një salon étudiant studentor ku À la Bibliothèque nationale. Në bibliotekën kombëtare. Voilà, donc vous pourrez avoir rencontré les universités françaises. Comme Zana l'a dit, on fera un atelier CV et d'inscription. Et voilà, c'est l'occasion de poser toutes les questions que vous vous posez sur les études en France. Atëherë nesër do ta keni mundësi të takoni disa nga universitetet franceze, po ashtu edhe të vini të ndjekni punëtorinë që do të jetë forma të regjistrimit dhe CV-jat në frëngjisht. Merci. Et je vous invite au cocktail.